shpro. Miratimi si përfaqes për ndërtimin e tecit në Suk 1 ka sjell debate të forta në mbledhjen e Këshillit Bashkiak të Roskovecit. Plani përgjithshëm ndor, nuk është i dokument një copë letër që ndryshon sa herë da teket ne. Ti di çfarë mund të bësh, çfarë konkluzioni do të jetë? Ka mundësi edhe një herë. Do të bësh çfarë konkluzioni, pse ka ngjigje? Ka të drejtë të përgjigje. Gjatë diskutimeve nuk munguan as akuzat. Gjermania ka luajtur të gjithë. Të gjithë pa pesë ngjigje. Nuk i kur. Do marrë një lloj histori, do marrë kurtimin e rrugëtit. Përfaqësuesit e opozitës shprehen se ndërtimi do të sjellë ndotje të zonës. Ne kaq kishim mundësi, rrofshi, faleminderit, por çu nuk bën anë. Para ndërtesës së bashkisë, banorët e fshatrave që preken protestuan duke kërkuar nga Partia Socialiste vot kundër. Bashkisë thjesht me firma shkatëron gjithë investimet që ne kemi bërë gjatë një jetë të gjithë. Sepse nuk është vetëm për ne, ky duhet mallëti për brezat. Se nuk e zë mundem 30 do jetë edhe 30 po u bë ky 60. Po ka fëmijë të vegjël. Ata do të shësojnë me mua nga ky helm që do shkaktoi ky termocentral. Pas votimit shprehen se do të vazhdojnë të protestojnë. Sepse aty është tokë prodhuese, ne aty kemi mbjell. Ata do vinë nga shkulli Gruin e Bukës e do ndërtojnë një test. Reagimit ju bashkua dhe ambientalisti Sazdan Guri, i cili e ka cilësuar ditën më të zezë të Këshillit Bashkiak, që sipas tij ka dënuar me vdekje banorët e zonës.